prova. Mirëdita të gjithëve, mirëdita zoti kryeministër, ju falenderoj për vizitën që erdhe. Ne jemi një biznes që kemi gati 16 vjetë që jemi kryu, por ne kemi kryu në fillim farë që në 2004 me një bërtha për 25 vetër, kemi arrit kurnin me 1350 vetër, sot jemi rreth 800-850 vetër varë nga sezoni. Ju falenderojmë për këtë vizitën këtu, si që dini dhe ju vetë unë kam bërë pjesë e grupit për promovimin e rrogës minimale, dhe kure kemi fillu neve rroga minimale ka qenë 14.000 lek, sot mesatare tuk e dërmarjen është 28.000 lek, dhe shpresojmë që me vitet që do vinë, do njëre dhe gjithmonë, perspektivat janë që të njëre gjithmonë e më shumë. Jemi munduar gjatë gjithë kohës të investojmë dhe të përmirësojmë kushtet e punës, dhe shpresojmë që të vazhdoj gjithmonë e më mirë kjo gjë. Ju falenderoj për vizitën. Përshëndetje gjithve, faleminderit që na hapët derën për të ardhur një biznes kaq interesant dhe kaq të bukur, një biznes konsumi. Kështu që faleminderit edhe një herë. Ky është një aktivitet në vijim të aktivitetit të parë që bëm me kryeministrin për vendimin për rritjen e pagës minimale. Është shumë e rëndësishme që paga minimale të rishikohej, kishte ardhur momenti pasi në këtë mënyrë ne ju ofrojmë kushte të denja pune të gjithë punonjësve cilët paguhen me pagë minimale. Kishte dhe i kemi diskutuar, ka patur disa argumenta për vendimin e rritjes së pagës minimale. Fillimisht sepse paga minimale duhet pa tjetër që tjetë në linjë edhe me pagën mesatare dhe gjitha studimet faktikisht tregojnë që duhet të jenë në nivelin rreth 60% të pagës mesatare, ndaj dhe ne pikërisht këtë bëm, për para rritjes pagës minimale ajo ishte në nivelin 51.5% dhe ne e quam atë në nivelin 60%, pa tjetër që kjo do ndikoj edhe në ushtrimin e presioneve pozitive në thonjëza, që ne të vazhdojmë të rrisim mëtej edhe pagën mesatare dhe në njëtin haft të vazhdojmë të rrisim dhe pagën minimale. Në këtë mënyrë ne ju sigurojmë gjithë punonjësve cilët paguen me pagën minimale, kushtet të denja jetese, veçanërisht në kuadrin e gjitha zhvillimeve të fundit ekonomike, si që janë krizat e ndryshme me cilat jemi përbalur, si që është konflikti Ukrajinë-Rusi, rritja inflacionit dhe çështjet e tjera. Njëkohësisht me rritjen e pagës minimale, ne po shohim gjithashtu si Ministri e Financave dhe Ekonomisë, unë nuk u prezentova, jam zëvendës Ministri e Financave dhe Ekonomisë, po shohim gjithashtu dhe mundësinë e krijimit të strukturave mbështetëse pranë Ministrisë dhe Financave dhe Ekonomisë, për të ndihmuar punonjësit të kuptojnë të drejtat e tyre në lidhje me kontratat e tyre të punës. Pranë Ministrisë, Financave dhe Ekonomisë ekziston një strukturë e tillë që është struktura e ndërmjetësim pajtimit, e cila do të zhvillohet edhe më tej dhe do të fuqizohet edhe më tej për të ofruar shërbime të një zyre të mirëfillt ombudsmani, e cila mbron dhe ju shërben, pra mbron të drejtat e punonjësve në vendin e punës dhe ju shërben atyre për të kuptuar të gjitha të drejtat dhe detyrimet që burojnë nga një kontratë pune. Dhe kjo sigurisht nuk vlen vetëm për punonjësit me pagë minimale, por për të gjithë punonjësit dhe jo vetëm në sektorin e fasonerisë, por edhe në sektor të tjerë. Unë do doja t'ja kaloja fjallën tani Ministres Financave dhe Ekonomisë për të thënë edhe ajo fjallën e saj. Faleminderit. Mirëmëngjes të gjithëve, ne u përsërit disa herë këtu nga zëvendës ministria, Ministria Financave dhe Ekonomisë. Në fakt, ne jemi këtu si Ministria Punës. Olta është zëvendës ministria Punës, e cila është ngarkuar që të mbulojë të gjithë problematikat që lidhen me punën. Ne e kemi filluar misionin tonë të qeverisjes në vitën 2013, kur paga mesatare në vënd ishte rreth 260 euro. Sot, ose nga një prilli, paga minimale dhe jetë 20.000 lek. Pra, dhe paga mesatare ka arritur rreth, diku rreth
580 euro, pra është dyfishuar. Juve keni dëgjuar të gjithë për vendimin e pagës minimale, 40.000 lekë, dhe si që tha dhe Olta, neve u menduam gjatë, bëm analizat gjata, dhe vendosëm që ky është niveli që duhet kemi sot, por nuk do ndalojmë këtu. Ne në vitin 2024 do të arrisim përsëri pagën minimale dhe në 25 neve presim që të shkojmë në nivelin 45.000 lekë. A është kjo mjaftueshëm? Jo, nuk është mjaftueshëm. Ne duam që në përmjet këti vendimi të nxisim rritjen e pagave mesatare dhe këto takime i filluam pikërisht në këtë biznes, i cili vendimin për të rritur pagat mbi nivelin e pagës minimale ka marrë më përpara. Nuk ka pritur që qeveria të marrë vendimin e vetë dhe të imponoj pagën minimale, por e ka kuptuar që punojnësit duhen vlerësuar. Unë duke folur pak më parë, po bisedoja për çfarë strukture kanë punonjësit dhe po më thoshte që janë 300 punonjës që kanë filluar misionin me të që kur ka hapur biznesin. Dhe ato punonjës në fakt janë për të vlerësuar. Ky biznes pa ato punonjës nuk ecën dot përpara. Sa do i mirë të jetë pronari, sa do i mirë të jetë menaxheri, sa do i mirë të jetë gjithë infrastruktura, nëse nuk vlerësohen ato 300 parët, po dhe të gjitha ato që vinë nga mbrapa, biznesi nuk do ecë dot përpara. Ne zgjodhëm të fillojmë punën këtu, pra këtë pushat këtu për rritjen e pagave, sepse ky sektor është një sektor që ndonë se si numër biznesesh zë 1% të numërit bizneseve të përgjithshëm në vend, në nivel të punësuarish zë 12.7%. Do me thënë, 12.7% e gjithë punësuarve në vend janë të punësuar në industrinë e tekstileve dhe të këpuzve. Pra, është shumë e rëndësishme për ne që puna të filloj këtu. Aty ku niveli i aplikimit pagës minimale është më i lartë se në të gjithë sektorët e tjerë. Janë 27% të punojnësve, pra rreth 30%, të cilët paguen me pagë minimale. Nuk është rasti ky i këti biznesi, sepse në këtë biznes, ku janë më shumë se 800 punësuar, vetëm 12% janë me pagë minimale, dhe janë me bindur që ato 12% janë persona të cilët sa po kanë filluar punë, të cilët janë në proces trajnimi, pasi edhe ai është një proces i rëndësishëm, dhe gjithë pjesa tjetër ka një pagë që për vitin 2022 ka qënë 28.000 lekë, sot që flasim, paga mesatare është 51.000 lekë, dhe në bazë datës 1 prill, kur të hyjë në fuqi paga minimale 40.000 lekë, do të shkojë në 57.500 lekë. A është ky niveli i dur dhe a është ky niveli që neve duam të arrim? Jo, nuk është ky niveli që neve duam të arrim. Shqipëria duhet kaloj në një tjetër standard. Nëse në vitet 90, në vitet 2000, ne ishim një treg ku investitorët shqiptarë dhe të huaj përhapnin biznesin e tyre sepse kishim fuqi punëtore të paguar pak, dhe ne ishim atraktiv sepse fuqia punëtore paguaj pak, ne sot duhet bëhemi konkurues për fuqin punëtore të kualifikuar. Dhe sektori juaj e di më mirë se gjithë sektorët të tjerë që kualifikimi është ajo që ka vlerë dhe që ka rëndësi. Nëse këtu ato 300 punonjësit e parë që kanë ardhur do të largohen, do të marrin me vete një barë eksperiencë dhe do të jetë shumë e vështirë për ti rekuperuar dhe për të mësuar 300 të tjerë me po ato aftësi. Kjo është arsye pse ju do të paguani më shumë dhe kjo është arsye pse ne bashkarisht me biznesin do të punojmë që pagat mesatare të rriten. Ka shumë nisma që mund të bëhen në këtë drejtim, njëra është ajo që përmendi Olta pak më parë, pra dhe nuk thonë kam fjalën për këtë biznes specifik, po e kam fjalën për sektorin e manufakturës në përgjithësi. Të gjithë punonjësit duhet kenë një derë ku të kontrokasin. Dhe shteti është ai që do të garantojë që dera do të jetë gjithmonë e hapur, që kodi punës të respektohet, që ju të pagueni me dinjitet dhe të keni mundësi të punoni me dinjitet, keni kushtet e punës të tilla që t'ju alejojnë mirëqenien qoftë në shtëpi, qoftë në punë, pasi në fund fare gjysma e ditës kalon në punë. Është e rëndësishme ku punoni, si ku punoni, me kë punoni dhe ambientet në cilat punoni. Është e rëndësishme që ju të paguani nëse bëni orë jashtë oraret. Është e rëndësishme që ju të paguani ekstra nëse punoni të shtunën dhe të dielën apo gjatë natës. Gjitha këto do jenë pjesë e programit që do të mbulojë Ministria e Punës dhe gjitha këto do të bëjnë që paga mesatare të vazhdojë të rritet në vijim. Unë jam e bindur që në bashkëpunim me biznesin dhe me ju, ne do arrim që të çojmë pagesat e punonjësve në një nivel
dinjitoz në një nivel që t'i shërbej një jetë dinjitoze. Faleminderit shumë që më dëgjuat dhe do ja kaloj fjalën kryeministrit. Shumë faleminderit për mikpritjen. Edhe besoj që për ju nuk është keq kjo ndërprerje e punës se bëni pak pushim. Ndërkohë që për ne është jashtëzakonisht e rëndësishme që të vazhdojmë të komunikojmë dhe ta bëjmë me shumë këmbëngulje në vijim lidhur me një situatë në të cilën koha më shumë se asnjëherë tjetër nuk pret në raport me pagat. Ajo që është e para që duhet të them është se këtu u fol për 300 punonjësit, kryesisht grave, jo. Pa gratë ju kishit marrë fund. Dhe disa punonjës, po 300 që kanë themeluar së bashku me si përmarsin këtë biznes. Dhe ndërkohë vitet kalojnë dhe nevojat rriten, por edhe pretendimet e atyre që vinë më pas, që janë më treja, që janë më tri, rriten. Dhe procesi i zëvendësimit që dal nga dal ka nisur, sepse kjo industri u bë tani më 30 e kusur vjet që është themeluar si industri manifakture dhe edhe këtu në këtë sipërmarrje vitet kalojnë si kudo tjetër, por ama procesi i zëvendësimit të forcave të kualifikuara të punës bëhet gjithmonë më i vështirë në rast se sipërmarrja nuk do të kuptoj se me këto paga nuk shkon larg. Ashtu si kundër në një pjesë të rëndësishme rastesh, ne konstatojmë që edhe ata që e kanë një punë, mendojnë dhe jo rradhë edhe largohen nga jo punë, sepse kërkojnë më shumë. Natyrisht që pagat janë një çështje që lidhet drejt për drejt me produktivitetin, pra në fund fundit, paga lidhet me çmimin. Çmimi lidhet me cilësinë e produktit dhe me tregun, dhe çdo rritje pagash që shkon përtej këtij raporti, faktikisht çon në falimentim. E njëjta gjë ndodh edhe për pagat në sektorin publik. Mirë po, pyetja sot që shtrohet është, a janë pagat sot në sektorin privat pasqyrë e produktivitetit, apo janë pasqyrë e një qasje kapitaliste që është në skajin e vetë, se natyrisht ne e kemi zgjedhur të sistem dhe nuk po vëmë pikpyetje sistemin dhe logjika e kapitalizmit është ajo që udhëheq gjithë vëmendarinë e këtij sistemi, por ama ajo që po shohim sot dhe ajo që po e ndjejnë sot të gjitha kompanitë, të gjitha supermarketet është se në fund të ditës, nëse ti nuk ke me vete forcat e punës dhe nëse ti nuk ke me vete ata të cilët realizojnë prodhimin apo shërbimet për cilat ti investon, të gjitha tjerat bëhen zero. Dhe kompanitë sot po shohin që burimet njerëzore, që forcat e punës po fillojnë të mungojnë. E kemi dëgjuar prej kohësh që kemi vende pune po s'kemi specialist. Por sot kjo ka shkuar një hap më tutje. Nuk është më kemi vende pune s'po s'kemi specialist, po kemi vende pune dhe s'po kemi as punëtor. Pra s'po kemi as krah të thjesht pune. Dhe kjo kërkon një reagim dhe kjo kërkon një përgjigje të shpejtë.
Dhe natyrisht duke filluar nga paga. Sepse ne besojmë dhe prandaj kemi ardhur këtu. Kjo është një kompani e cila nuk ka nevojë për këtë fjalim timin. Edhe pse pa diskutim ka nevojë për të rritur më tej pagat, por ama është një kompani e cila nuk e ka pritur vendosjen e pagës minimale nga shteti, por e ka vendosur pagën minimale më lart se çka ka pasur shteti. Është një kompani ku ato 300 punonjësit e para sot kanë një pagë neto, do më pagë që e marrin dhe çojnë në shtëpi mbi 5000 lekë. Pra, këtu jemi pikërisht në një kompani që nuk është e vetëm, fatmirësisht, ka plot tjera që me shembull e vetë tregon se nuk është e vërtet teoria që po u rrit paga minimale do falimentoi industria. S'është e vërtet. Dhe duhet të mbaroj në radhë parë në mendjen e supermarketëve shqiptar, të kapitalistëve shqiptar, filli i logjikës së shfrytëzimit deri në skaj të krahut punës. Dhe kjo që ne po bëjmë dhe që do ta shoqërojmë me masa të tjera është pikërisht të vendosje një vendosje në krahun e punonjësve për të luftuar bashkë me supermarketit e përgjeshëm logjikën e shfrytëzimit të krahut punës. Shqipëria nuk mund të shkojë më tutje dhe nuk mund të arrijë aty ku duam dhe ku me siguri do të arrijmë me idenë që ka krahu një krahu punët lirë në raport me tjerët. Nuk e vendos më kjo zhvillimin. Sepse kjo faktikisht po godet palcën e ekonomisë që është pikërisht forca e punës. Po ul kapacitetet për punë. Sepse nuk arrin dot, ne nuk mund pranojmë dot që paga minimale e cila nga aprili do të jetë 40.000 lekë. Të jetë njësoj edhe në ndërtim. E para sepse kjo është kjo nuk është më pak, kjo është frytëzim. E dyta sepse kjo është edhe e pavërtet në raport me gjithë ciklin ekonomik dhe financiar të ndërtimit. Nuk është pasqyrë e asaj që tha me produktivitetin, po është pasqyrë e shfrytëzimit. Natyrisht që qeveria në këtë sistem nuk vendos dot pagat. Madje ka dhe një vendim gjykatës kushtetuese të viteve më parë që e ndalon qeverinë të vendos paga referencë për çdo sektor. Por ama askush nuk e ndalon qeverinë që kompanive të ndërtimit të thotë ju nuk merrni më leje ndërtimi, ju nuk pranoheni më në tendera në qoftë se keni punëtorë që paguhen nën një pagë caktuar e cila nuk do të jetë një pagë arbitrare që e vendosim ne. Se kjo do të thotë pastaj ta çosh ekonominë në humner, por duhet të jetë një pagë e cila del nga analiza e vet tregut dhe del nga vet operatorët, se jo se fatmirësisht sot ne kemi kompani të cilat ecin me këtë mentalitet që ne duam që ta kenë të gjithë. Dhe ne po japim shëmbullin vetë si qeveri. Bëm rritjen e pagës minimale dhe rritja e pagës minimale ne na detyron të rrisim edhe pagat e tjera, sepse duhet ai korrektimi të domosdoshëm që folën dy kolegët më përpara, por nga ana tjetër, rritën pagat e mjekëve specialistë, sepse përndryshe nuk do kemi më mjek specialistë. Dhe në fund të ditës, qeveria është këtu për të garantuar që në të gjithë sistemin e shërbimit shëndetësor kombëtar, mjekët specialistë janë në dispozicion të publikut. Dhe do të marrim dhe masa të tjera. Ne nuk do vazhdojmë të financojmë masivisht koston e studimit të mjekëve në rast se mjekët nuk angazhohen që për një periudhë kohë të shërbejnë popullit tyre. Se ne nuk financojmë me taksat e qytetarëve student në mjekësi që pastaj ata të shkojnë dhe të shërbejnë popullit gjerman. Arsyeja pse qeveria financon studime dhe mbulon
kosto dhe shpenzime të studentëve është që këta studentë të shërbejnë popullit këtu. Dhe që qeveria të përmbushë qëllimet e vetë shtetit dhe misionet dhe funksionet e sistemeve të shërbimeve publike këtu. Por, qofte para, pra paga minimale, qofte kjo e mjekve, qofte pagat të tjera të targetuara që ne do të rrisim, siç kemi bërë më parë me pagën e gjykatësve dhe të prokurorëve, sot gjykatësve dhe prokurorëve të Republikës Shqipërisë që ta dini ju paguen më shumë se sa ne që jemi këtu. Por është bërë për të mbështetur reformën në drejtësi e për të mbështetur gjithatë të proces ku ne duam të kemi njerëz të cilët të zbatojnë atë që ne kemi të shkruar në letër. Ama jemi të vetëdijshëm që kjo s'mjafton. Dhe për këtë arsye po bëjmë një analizë të thellë dhe së shpejti do të bëjmë publik një studim dhe një plan për rritjen e pagave më tej. Dhe nëse sot, për shembull, me mjekën specialist, ne me njëherë u vendosëm në nivelin e lartë të rajonit, këtë duhet ta realizojmë kudo. Dhe kjo kompani këtu është një shembull. Nisur nga taksat që ka paguar, nisur nga sigurimet shoqërore dhe shëndetësore që ka paguar, dhe prandaj ne, siç edhe këtu do të shkojmë dhe në kompani tjera, sepse këta sipërmarrës janë aleatët tanë. Dhe e fundit që kam është që në rast se kjo kompani, për shembull, punon ditën edhe të shtunave, ama shton për ata që punojnë të shtunën pjesë në pagë, këto janë gjëra për të cilat ne do të bëjmë çmos që punojësit të kenë fjalën e tyre, të kenë zërin e tyre. Ne nuk mund t'i zëvendësojmë dot sindikatat dhe rolin e tyre. Fatkeqësisht sindikatat në Shqipëri janë fantazma, vjen shumë keq ta them, po kështu janë. Ama nga ana tjetër, me ato mjete që përmendi zëvendësministria, e cila është personi i ngarkuar me të gjithë përgjegjësinë për të udhëhequr gjithë të proces në gjithë planin horizontal të çështjeve të punës, të punësimit, të arsimit profesional, të drejtave të punonjësve, ne mund të bëjmë të mundur që edhe ky aspekt që fola, po dhe aspektet e tjera, të jenë pjesë e marrëdhënies kontraktuale mes punonjësve dhe sipërmarrësit. Punonjësit kanë nevojë për mbrojtje, pavarësisht se sipërmarrësi mund të jetë më i miri i mundshëm. Ka nevojë për mbrojtje. Dhe këtë mbrojtje nuk mund t'ja garantoj vetë sipërmarrësi, po duhet t'ua garantoj në radhë parë informimi tyre për drejtat që kanë mbas ligjit. Dhe nga ana tjetër, vedia e tyre se ne sot e kemi me ligj që nuk të shkarkon dot pa dëm, pa të paguar dëmet, një sipërmarrës që për shembull nuk ta jep të gjithë pagën. Ne kemi raste të dhimbshme sipërmarrësish që i japin një pjesë pagës në zez. Mi po duke dhënë një pjesë pagës në zez, faktikisht të hanë pensionin. Dhe faktikisht të hanë edhe atë shërbimin shëndetësor. Për gjitha këto jemi këtu dhe do vazhdojmë të flasim për këto sepse në fund të ditës kjo është arsyeja pse dhe jemi zgjedhur që të përmirësojmë jetën e njerëzve në mënyrë të drejtë për drejtë. Dhe jo vetëm të përmirësojmë infrastrukturën, kopshtet, çerdhet, shkollat, spitalet e tjerë e tjerë, po të përmirësojmë dhe këtë marrëdhënie pune. Dhe të bëjmë të mundur që njerëzit të paguen më shumë dhe të paguen pa diskutim në mënyrë më të sigurt. Ky është gjithë qëllimi ynë. Dua ta falenderoj edhe një herë bosin tuaj këtu. Në fund të ditës sipërmarrësit janë shtylla vertebrale e gjithë procesit zhvillimit ekonomik, por pa gjithë pjesën tjetër të skeletit dhe pa muskujt e kanë të pamundur të funksionojë.
Unë besoj që, si që i dham fjallën për të hapur, duhet i hapin dhe fjallën për të mbyllur, por fjallën për të mbyllur me disa të dhëna konkrete nga vetë ky proces, edhe nga marrëdhëniet e punës dhe të pagës tu, duke pas parasysh një gjë që kur ne folim për rritje pagash, të gjitha duhet trokitën, do me thënë që po t'ju japësh më shumë nuk do thonë jo, por kundrazi do jenë shumë të lumtura. Si gjithmonë e kalove për disi. Jo, unë e kam vështirë të flasë për vetë vete, por gjithë se si për mundohem të darë. Ne e kërë nësë. Se di pëse se se. Po, unë kam e qikë vështirë të flasë për vetë vete, por njerëzit tu që janë mu mjofi, ne mundohemi të themi të asbatojmë ligjin deri në pikën e funit. Qofse njerëzit punojnë jashtë orarit, paguajnë 25% më shumë. I marrin të gjithë lejet që duhet me i marrë, festat, gjitha, punojësit i kanë të gjitha. Kanë lejet, në gjdo 3 muaj marrin nga i javë, sepse duke qenë një proces shumë i vështirë, ne mundohemi që gjdo 3 muaj të javim nga i javë lejet që njerëzit pushojnë. Në qofse punojnë ditën e festave, marrin ditën e punës, plus edhe festën që i kanë. Dhe më dhe, ka kjo pik, ne mundohemi që t'i disbatojmë të gjithë me përpërmëri që janë ligjet e kodit të punës dhe kodit të kodit. Pyqësynimi jonë si ndërmarrje është dhe neve të ngrim një shkallë më lartë përsa i përket nivelit të kputëve. Po mundohemi që ne të hymë në një botë tjetër, ku është bota e një kompanive që kanë një marsh më të lartë. Dhe objektivi jonë që vitin që vjen, ne të kemi rrogat minimale 50 dhe 600 mil lek. Dhe më thëmë 500 mil lek të fillosh për ku po flasë për pagat neto, dhe këtë po e thëmë shpresoj sepse unë po vide nga një udhtim që isha në Milano dhe mund do më ideja është që ne të hymë në ca kompani Patrizia Pepe, Missoni, Max e kompani që janë mundësi që këto të na japin dhe mundësi që neve të kemi marzhe më të larta. Pikësynimi është kjo, marzhe të larta, cilësi dhe të themi një rendiment pune më të mirë dhe sidomos që unë po shkër dhe rastin, po ju them gjithë shefave që unë kam, që ju them ju jeni shefat e mi, ju lutem më shumë e rëndësishme cilësia. Nuk na e falë më njëri, asë një tjetë të cilësi. Sepse është e vetë mja pashaport që unë ku shkojnë në udhtime, është e vetë me gjë. Pra na ju falendore dhe jërë, Zoti Kryeministër. Ju falendore dhe jërë, Zoti Kryeministër. Dhe shpesë, ku kemi edhe e tjera.